Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Forconi kërcët dhe ligamentet e gjurit, i gjithë sekreti qëndron të kjo pije. Nëse ndjeni dhimbje të vazhdueshme në pjesën e gjunjve, muskujve të thyer ose ligamenteve, duhet të veproni me njerë, por të mos lejuar për dhimbje që të shtohen dhe të bëhen të padurueshme për trupin tuaj. Kjo këshillë shkon sidomos për moshat më të mëdha. Rigjenerimi i nyjeve bëhet me trajtime të ndryshme, të tilla si fizioterapia ose aktivitete fizike, megjithatë lidhet shumë edhe me mënyrën se si ne ushqehemi. Në këtë video do të sigurojmë një pije e cila bashkon vlerat e mjaltit, arrave dhe tërshërës që kanë një rol të fuqishëm në forcimin dhe rigjenerimin e ligamenteve të gjunjve. Një filxhan tërshër, një filxhan lëng portokalli, dy gota me ananas të grirë, një lukë çaj me mjalt, një lukë çaj kanell, një gotë me ujë, një dorë ara të grira janë përbërësit që ju duhen për të recetë në mënyrë që të ndihmoni trupin tuaj kundër këtyre problemeve. Përpara se të përzieni të gjitha përbërësit, duhet që tërshërën ta lini në ujë për disa çaste. Kur të jetë e butë, vendosni përbërësit e tjerë në një blender dhe në fund shtoni mjaltin. Është më mirë që ta pini çdo mëngjes me stomakun bosh dhe në mbrëmje përpara se të flini. Për të patur rezultate, e pijeni për disa kohë ilaçin dhe më pas do të njiheni me rigjenerimin dhe forcimin e gjunjve. Është e rëndësishme që të përfshini gjithashtu edhe një regjim të mirë ushqimor dhe të merreni me aktivitete fizike në mënyrë që të forconi gjunjët. Gjunjët janë nyjet më të mëdha të trupit të njerëzit. Ato ofrojnë mbështetje, fleksibilitet dhe qëndrueshmëri. Shëndeti i gjunjëve përqetësohet me kalimin e moshës, duke ndikuar fort në lëvizshmërinë e njerëzit. Shëndeti i gjunjëve rrezikohet nga shumë faktorë siç mund të jenë: nivelet e larta të kripës, përdorimi i tepërt të pijeve, osteoartriti dhe mungesa ushqyesve të nevojshëm. Në këtë video do të mësoni këshillat më të mira për të përmirësuar shëndetin e gjunjëve. Prandaj, ju duhet që të përdorni më shumë kalcium. Kalciumi është i rëndësishëm për forcimin e kockave dhe parandalimin e osteoporozës. Kalciumin mund ta merrni kryesisht edhe nga suplementet ose duke konsumuar shumë barishte, sardele, bajame dhe produkte të bulmetit. Njerëzit që kanë probleme me gjunjët duhet të kryejnë aerobi në një intensitet të lehtë për të forcuar kockat. Megjithatë, noti mbetet aktiviteti më i mirë fizik për gjunjët. Njerëzit rekomandohet të notojnë një gjysmore në ditë për 5 ditë në javë për të mos u stërmunduar edhe trupi tyre. Përveç notit, njeriu duhet të bëjë edhe ushtrime specifike që shënjestrojnë gjurin dhe kockat, të cilat mund të bëhen me medikamente të një trajtimi profesional. Mungesa vitaminës D shkakton probleme të përgjithshme të kalciumit. Ekspozimi në diell rrit nivelin e vitaminës D në trup, dhe ekspertët rekomandojnë ekspozim në diell e mëngjesit për të paktën 15 minuta. Vaj mëlçisë merluçit, e verdhë e vezës, të produkte të bulmetit ju ndihmojnë të rrisni sasinë e vitaminës D në trup. Vaji i peshkut është një tjetër përbërje efektive kundër këtyre problemeve. Ky suplement është shumë i pasur me acide yndyrore omega 3. Përrjedh vaji i peshkut përmirëson ndërsinë e kockave dhe lufton inflamacionin. Përveç këtij suplementi, ju mund të hani më shumë skumbri, salmon dhe peshkun ton. Vitamina C është vitaminë thelbësore për sintetizimin e kolagjenit dhe mbështetjen e kockave. Kjo vitaminë është e rëndësishme sepse ulë rrezikun e frakturave dhe përmirëson ndërsinë kockore. Ushqimet të pasur me këtë vitamin janë brokoli, portokalli, frutat e pyllit, kiwi, specat, limoni, spinaqi dhe lule lakra. Përpos tyre, ekspertët këshillojnë edhe konsumimin e ushqimeve që luftojnë inflamacionin në mënyrë natyrale. Këtu përfshihen patatet e ëmbla, avokado, fara delinit, xhenxhefil, spinaq, vaj ulliri. Pesha e tepërt është stërmunduese për gjunjët dhe rrjedhimisht ndikon te lëvizshmëria. Njerëzit që janë mbi pesh duhet të ushtrohen rregullisht dhe të ushqehen shëndetshëm për të arritur objektivat e humbjes së kilogramëve të tepërt.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Ja në shumë faktor që shkaktojnë dhimbje të gjunjve të ndikuara kryesisht nga artriti, osteoartriti, artriti reumatoid dhe septik, ciste dhe gjurit dhe fraktura. Është një nga problemet për të zakonshme shëndetësore që sigurisht i prek të gjithë. Dhimbjet e gjunjve janë të padurueshme dhe thersa dhe frenojnë tërësisht aktivitetin normal fizik. Si pas ekspertëve, zakonisht dhimbja e gjunjve shoqërohet me ndjet të tyre, ku fizim të lëvizjes normale të gjymtyrve, probleme me ngjitjen dhe zbritjen e shkallëve, qëndrimi në këmbë ose ulur, mbledhja dhe ulja e gjunjve, duke shkaktuar dhimbje të forta. Gjithashtu dhimbjet e gjunjve shkaktohen edhe si pasojë e reumatizmës. Kjo sëmundje ndikon në ndjenjen e gjunjve, shkuqin e tyre madje edhe në rritjen e temperaturës së trupit, vështirësi në ecje si dhe përkullje gjithashtu. Është e rëndësishme se ka metoda krejt efikase për të lehtësuar dhimbjet e gjunjve përmes kurave natyrale në shtëpi si dhe përzgjidhje në ushqimeve të duhura. Prandaj, ju mund të përdorni edhe kompresat. Vendosni kompresa me akull të pjesa e gjurit ku keni dhimbje, i mbani aty për 20 minuta dhe e bëni këtë ritual gjatë gjithë ditës. Shtrëngoni pjesën e gjurit që keni dhimbje përmes një fashe elastike. Mundohuni të pushoni sa më shumë duke evituar lodhjen e gjunjve. Bëni ecje të ngadalta të cilat nuk ndikojnë në futjen e gjunjve në një aktivitet të plotë. Vendosni jashtë këtë mëdhenj poshtë gjunjve teksa pushoni. Hidhni një lugë gjelle me piper të kuq në një filxhan me vaj ulliri. I përzjeni bashkë derisa masa të bëhet homogjene dhe masazhoni pjesën e gjurit në zonën ku keni dhimbje. Këtë ritual mund ta bëni 2 herë në ditë për një javë me radhë. Ju mund të lehtësoni dhimbjen e gjunjve përmes një diete të mirë ushqimore me produkte që janë të pasur me vitamina dhe antioksidues. Peshku përmban vitaminën B, si vitaminën B6, e cila lufton anemi, si dhe vitaminën D që është shumë e rëndësishme për asimilimin e kalciumit, element jetik ky për forcimin e kockave. Portokallet, duke se përmbajnë një sasi të konsiderueshme të vitaminës C, forcojnë në kockat dhe imunitetin. Perimet me gjethe, si spinaqi, lëmpjeda të tjera, janë burimi shkëlqyeri vitaminave, antioksiduesve A dhe C, luteinës dhe beta-karotenit. Kur këto komponent bashkohen, krijojnë mbrojtje të shkëlqyer nga krijimi shumë sëmundjeve. Bajamet janë burime të pasura të vitaminave dhe mineraleve. Bajamet paraqesin një nga komponentët bazë për energji edhe për vlera ushqyese. Gjingjeri njihet si një nga produktet më të çmuara me përdorim të gjerë në lehtësimin e dhimbjeve nga komplikacione të ndryshme shëndetësore. Andaj nëse doni që të përmirësoni gjendjen e shëndetit tuaj edhe të largoni këto probleme, duhet i përfshini edhe këto receta në regjimet tuaja. Vetëm ata që vuajnë nga dhimbjet e kockave din se sa e vështirë është diçka e tillë për imunitetin dhe lëvizshmërinë e përditshme. Dhimbja mund të prekë pjesë të ndryshme të sistemit skeletor, nga krahët te këmbët ose nga gjoksi në shputa. Origjina e dhimbjes mund të jetë ndryshme, duke nisur që nga ato të cilat jemi duke bërë, si për shembull zakonet e përditshme mund të ndikojnë te shëndeti i kockave. Gjithashtu është rëndësishme që tumoret duhet të ekzaminohen sa më shpejt jetë mundur nga mjeku specialist. Simptomat e dhimbjeve të kockave janë në thelb një ndezje dhe bezdije vazhdueshme që mund të bëhet akute, duke u kthyer në dhimbje të forta, e cila zakonisht prek kyçet. Ka shumë raste kur kjo dhimbje shoqërohet me lodhje, ndjehemi të dobët dhe rrimë me vështirësi në këmbë. Gjithashtu mund të shoqërohet me dhimbje muskulare ose me vështirësi në lëvizje. Gjithashtu shkaqet të këtyre dhimbjeve mund të jenë të ndryshme, andaj duhet t'i kushtoni vëmendjen e durë shëndetit tuaj në mënyrë që të parandaloni edhe degradimin e këtij problemi. Sapo flitet për dhimbjet e kockave, shumica e njerëzve menjëherë mendojnë për reumatizmin, por nuk është vetëm reumatizma që shkakton këto dhimbje të trupit, por gjithashtu edhe jeta juaj sedentare, pasive, mund të ndikojë drejt për së drejti në cilësinë e shëndetit të kockave.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.